Düşmandır, düşmandır, yemindeyiz o. Düşmandır, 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 yemindeyiz o. Në vitin vite keni bërë aq shumë shqiptar për të qeshur dhe mendoj personalisht, mendoj që keni ndryshuar jetën e shumë njerëzve. Pavarësisht që ka mendimet e mia kundrejt mënyrës se si e bëni humorin, kujdes jo për keq, më shumë se sa jam qefli, aq shumë ju kam respekt për punën tuaj, saqë dua që atë valën nëse do ta shohim si kjo tavolina, nëse le të themi në rang evropian është e gjithë kjo tavolina, ju jeni kjo gjë e ndezur. Unë kam qefë që ti shofte gjithë kjo gjë këtu. Dhe them këtë, ti do që të jetë gjitha e ndezur. Do të jetë gjitha e ndezur. Për ju. Po. Sepse ka shumë llampa vërdall që janë shumë pak vatshe. Ngjajnë shumë që janë shumë ndriçuese, po. Por që kur i afrohesh është më shumë mbizotron pikat e zezas, edhe spektri i dritës, ashtu është mënyrën se si ne e shohim. Nuk je shumë i qartë zoti Anakonda. Shko, ka momentet e ka momentet e mia. Ka që kështu bëj intron e podcastit. A kemi nisë? Kemi nisë. Çfarë flasë? Po çfarë thua mu si një krajozër tek. Mirëmbrëma ju. Mirëmbrëma, mirëmbrëma ti. Do të nisim me skaletën siç e kam. Ne nisim me skaletën. Kush jeni ju? Ah, ne jemi. Jemi një kompani prodhimi, prej kohësh siç e the dhe ti në rastin e kësaj dritës. Kemi rreth 4-5 vjet që prodhojmë pa fund video, duhet jenë në kanal rreth 1200 video. Ka shikueshmëri pa fund dhe kemi bërë një hap të rëndësishëm në jetën tonë, në karrierën tonë. Kemi bërë një film. Çfarë ma bëre? Shikoj prezantimi ju. Un jam grej. Një sekond. Një sekond. Ishte prezantimi më teknik që mua më kapin në kafil 2 deri në 16 drejtori me një herë gjithë këtë se to ka marr kaçi lek, është bërë kështu, është bërë ashtu. Jo, prezantimi. Ne nuk e çat marrësh njëherë para punës. Që je justifikuar. Përveç kësaj, më bëre gjithë prezantimin teknik të gjithë. Po. Ndërkohë që adhurimi im personal tek ju është adhurim artistik. Kush jeni ju në rang artistik më shumë se sa këtë media në gjithë ju njofin qarkullim media? Ti zoti Grej? Unë jam Grej, si që tha Shqipar. Po. Edhe nuk e kuptoj akoma pyetjen tënde, zoti Anakonda. Dhe kemi vetëm 6 minuta që jemi. Sharoja më në detaje. Kush je ti? Do ta më shpjegoj si fëmijë. Sigur jam 5 vjeç. Ti je Grace 38 vjeç. Çfarë po. Bën me jetën tënde? Je lindur në Fier. Po. Je rritur ca kon Fier. Po. Pastaj ikën në Fieri. Kam jetuar në Greqi. Oh, vajte në Ellada. Vajta në Ellada. Sa vjet ke jetuar aty? 20 vjet. 20 vjet plot. Po, pastaj vajta në Angli bëra shkollën. Çfarë thua? Pastaj thash, do kthehem në Shqipëri, do bëj do bëj për të qeshur njerëzit. Po. Ti në fakt do të bësh njerëzit për të qeshur? Gjithmonë. Pse e ke këtë dëvojë? E kam pasur që fëmijë, domethënë, dëshirë që jo dëshirë, e kam dhunti. Dhunti mund ta them, po. Dhunti apo faktin që i vogël ke dashur të jesh në qendër vëmendjes, jo, edhe kjo jo, ka qenë. Jo, as pak. Kam qenë fëmijë mesëm, kështu që nuk Skam fëmijë mesëm, pyetet ti çfarë do të thuash me këtë thoj. I mesëm. Me rak. Po jo, i mesëm, ka një bjora se më para, një bjora se më brava, kjo është gjë. Dhe fëmijët e mesit, kryesisht psikologjikisht, njerëzit, psikologët i vlerësojnë si ata të lënë pas dorë. Pas dorë, po. Jo pas dorë, po kemi edhe këtë. Janë bërë provat me parin me dytën, po. Dhe kaq më the për gjën. Pra, ti kur ishe i vogël, pa pak pusi batuta, njerëzit qeshin dhe ti rrihe serioz. Po, po, po. Jam influencuar shumë edhe nga këto emisionet greke të humorit, se ata kanë shumë, edhe më pëlqenin shumë, edhe unë thoja dua të bëj edhe unë si këta. Ke tentuar në Greqi për shumë të... Jo, jo. Kam ikur nga Greqia shumë herët. Po bëri aq destinacione në jetë, bëri shkollime gjëra sikur është 102000 vjeç. Kur ke ikur nga Greqia më përsëri çdo herë? 18. Çfarë operacioni? 18 vjeç. Kam ikur 18 vjeç. 18 vjeç. Tash je tre para 20 vjetësh. Po, 24 jam kthyer në Shqipëri. Je këtu 24 vjeç. Por ke ikur 4 vjeç. Po. Ke ikur i vogël? Kam ikur 5. Ke ikur 5 vjeç. Po. Gati 19 vjet. Letra ti bëre. Jo. Jo, pra. Është djegur. I dogja. I dogja letra. Ndaj ka ardhur. Marves. Si çdo shqiptar sa më dolin letrat angleze, thash i taracën si dua këto greket. Ë, more ke marr letra angleze domos. Jo.
Po kruhet Kastro. Jo, të shiko, unë ta një po kuptoj që ti nuk e ardhur në Shqipëri për të bërë njërëzit për të qeshur. E të këthyen. Ti s'ke marrë do të rritrat edhe i shiko si variant Shqipëri. Dëshira ime ka qenë gjithmonë të këthesha në Shqipëri. Me që zupë dhe letrat. Vllai im i madh ishte në Angli dhe më tha ajde bëj shkollën në Angli dhe pastaj ktheu, mos u kthe direkt në Shqipëri. Mos u kthe pa shkollë. Bande do e bëja shkollën, po do e bëja këtu, domethënë. Pra si ajë patriotë që mbanë flamurët e xhamit makinës, e ke parasysh? Po ti nuk ma the kush je përveç të gjithë. Unë jam Marcion Durmishi. kam mbaruar ekonomikun në Vlorë dhe pastaj thashë të bëja një hap më të madh në jetën time, mos të veja në Angli, po të veja në Tiranë. Direkt. Ai ekonomikun ti e kishe me një pishmallik, me një stres shumë me, ma, e bëra vetëm për, si e bëra për respekt atyre të shtëpisë. Këtë do të thoja. Normalisht, po. E mbarove erdhën në Tiranë dhe sigurisht. Ne doja të bëja këtë gjë. Ego jote artistike po shpërthente. Nuk është e poshtëpërthende, po kisha ato dëshirat e mia të bëja. Kisha një pucher artistik. Kisha një pucher artistik që kisha një vizion për çfarë doja të bëja. Që të shpërtheu ti fillimisht e marr këtu përpara në 2010-ën, 2011-ën. Po. Ke filluar me kam filluar me audicione në për të gjitha spektaklet e humorit. Që të kanë thënë jo, po. Që po. Edhe këto portokall të gjithë çfarë. Gjithë, gjithë, po. Pastaj thash, "Okej, po bëj një stand-up vet." Mblodha 3-4 shok. Morë me qira një ambient edhe bëmi stand-up për qefin tonë, pa bileta për njerëzit, pa përfitime, thjesht për të provuar që okej, mund ta bëj, as mund ta bëj. Do të që ajo funksionoj? Do të që doli mirë. Edhe kështu pasaj vazhdoj e gjithë. Nuk e rasti tipik tipit për shumë kletika diu që iku në Itali me një fuqia në këtë... Jo, jo, jo. Mund me fugoni erda në Tiranë. Jo, mi pra, mund të se, shiko, historia për seritet nga pak, do më dhe, po më thua që të gjithë më mbyllën dyer, se kam dëgjuar shumë aktorë kështu. Të gjithë mbyllën dyer, nuk mlanan, ndej këtë më pastaj. Nuk është se, po, nuk na dhan mundësi, nuk është se na mbyllën derën na shan, na bën, po. Si thon gjithë, po që nuk na dhan mundësi, atë që ne sot jemi të lumtur të japim njerëzve. Atë që na vin. Ti je lindur në Vlorë. Nuk e di pse ka një stereotip, një dorë shumë e madhe vlonjatësh që kanë sy të blu. Po, na deti u bur. Kam dikim det. Atë derisa është si statistikë jotë ja kjo. Vikingët ndoshta. Jo, kanë zbarkuar në Vlorë. Do ishim dhe bjond shumë të. Mendoj që pjesa dërmuese e vlonjetërve të vjetër, mendoj që kanë bazament gegu. Po. Pra keni të ardhur, ne themi 2-3-4 100 vjet përpara. Po, po, po. Edhe në temperament apo plan. Po. Si ma lidh pak tash një kuption. Një burrëlsh me një vlonjat. S'ka shumë ndryshime do, ja. Temperamente në gjithë. Marrin flak direkt, çakmak. Po, do të thënë, deti mendoj pikrisht ju ka zbutur pak. Mm-hmm. Pavarësisht që jam shumë, ti për shumë gjysha jote jeton, plak? Po, po, një vlak, po. Sa vjetë është, inshallah dhe ishim me ymër. 8-10. O, jetojnë andri, në 2-300 vjetë. Gjysha jote, ditë gatuaj peshkur? Po, po, normal. E ka gatuar të gjithë jetën peshkur? Jo. E kam suar pas në vjetë? E kam suar pas, po. Më përpara karkaleca në Vlorë u hedhin pulave. Nuk se bënin kështu gjëra. Nuk e dinin. Nuk dinin përpara që mund të gatuaj, mund të hajeshin midhjet, mund të hajeshin karkalecat. E pra, një ndër elementët e ardhjes gege, e gjenomit geg, se pa. Në mal do të haje keca, do edhe ne këtë kemi ende traditë. Nuk bën sens fare me atë gjën që bazifikisht ne i kemi ardhur sonte këtu, megjithatë unë jam detyruar që të jam në disa fakte. Edhe unë atë po mendoja, si kaluam te karkalecat. Kemi ardhur flasim për filmin. Sa ko keni që njëri me njëri tjetër, e kam standarte këtë? Që kemë përgatitur. Ora, si po. Ka qështë, me rrëta e vivjali. Që nga 2012-a. 2012-a. Diçka e tillë. Po. Nuk keni që gjithë flasin për atë krizën, se në 2012-u një në takuar të media tjetër për para. Ne jasë jemi krizën, ne jahu jemi. Ju të dy, ju pra jeni ajo, pasi u thyë, le të themi për dëja në i moment, një fraksioni lurin, ma ka shumë. Nëse më përvjellor krasi. Nuk është krasi mi mirë. Ne dim të mbledhim. Ja ma për e krasimin ju politikisht gjithmonë. Jo, ne pam që kishim drejtime të ndryshme në gjërat që donim të bënim, si ne si dhe fronti tjetër. Po. Ne donim të bënim njerëzit për qeshur, donim të bënim biznes, si që jemi duke bërë, duke bashkëpunuar me kompani. Dhe arritëm, le të themi, në një ndarje, në një marrëveshje që okay, ju shifni punën tuaj siç doni ta bëni, ne duam të shohim punën tonë siç duam ta bëjmë ne. Si një ndarje si shqiptar, sot edhe komunikoni bën, apo si që lutem. Jo, nuk është se komunikojmë, se në momentin që të shkëputen interesat, nuk kemë. Jo, kur shkëputëm. Aq, ti je u shkëputur mirë pas. U shkëputëm po, edhe ata nuk është se morën mirë. Kështu që pra ju kam pasur shumë nevojë për ju, më mendoj se sa ju për ata. Me sa duket. Kuptoj, lash me kaqe dhe këtë. Si do të apashkruarin në tyre mardhënjës tuaj?
Marsioni është një burr i brisht, por edhe e kam pyetje tjetër, po vjen këtu, nuk po pse. Shko, unë nuk e di se si e perceptoni ju, po flasim për marrëdhënien. Ah, marrëdhënien. Për te ledhave e tjerë. Okay. Jo, unë do doja dia diçka edhe më shumë. Edhe më shumë. Ne jemi shumë shok. Po thuaj se gjysma e fansave tanë njohin si vlezër Fierak. Ndërkohë që unë jam në Vlorë dhe nuk jemi vlezër. Edhe fakti që kemi shumë vite që punojmë bashk e bën shumë më të lehtë këtë gjë që po bëjmë, e kupton? Po. Jemi shumë shok, kalojmë kohë bashk, po. Ai është një burr i prish siç e thash. Duhet edhe mendimi i jot mik për. Si e sheti si burr? Jo, jemi si burr nuk e di, është i prish ta se është i prish punë vetë ç'a bën. Jemi shok, jemi vlezër, kemi një biznes bashkë, një shoqëri aksionere që do të thotë që jemi shoqëri patjetër. Jemi gjithmonë në zhvillim të kësaj gjës. Dhe pa patur harmoni, komunikim me njëri tjetrin nuk është një gjë që ecën para puna jonë. Jo vetëm me Grenjë që e kam ortak, por me të gjithë çonat edhe me stafin. Nëse nuk kalojmë mirë, nëse si jemi vlezër, nuk është e vështirë të bësh për të qeshur nëse të bëhet për të qartë. Kështu që ne na bëhet gjithmonë për të qeshur. Ose përpiqemi të jemi gjithmonë ashtu. Tash unë nuk e di përpiqjen apo jo, kam përshtypjen më shumë ju del sikur të pini një birrë gjithë gjëja, domethënë se keni, është jo, po. Në sensi më të trashë gjithë kjo, sepse sigurisht këtu ku jeni nuk keni rastësisht. Nuk mendoj që asnjë gjë në planet nuk është rastësisht. Qoftë edhe threshi më i threshuar që është vërtet. Jo, mund të gjendesh në një situatë që të duket sikur i afërsisht, por nëse si jep spunda, nëse ti nuk e do atë gjë, nuk të vinë dhe ajo rastësia. Duhet ta kërkosh atë rastësinë. Deri ku doni ta çoni plak? Se u bën shumë vite, keni më numërove, keni mbi 1000 disa video nëpër rrjetet YouTube e tjerë. Që janë kryesisht, si mund t'i quajmë, na xhanri, janë skeçe. Janë skeçe humoristike, po. Janë skeçe humoristike, po. Parodi kemi bërë edhe kanë janë është një hap, shumë. Është një hap i madh, apo jo, do merrem me filmin pak më gjatë, se dua të merrem me ju edhe një. Okej, po. Merrem me çfarë duash. Je në emisionin tënd, valla. Çfarë rreziku i ka nosë shoqërisë tuaj? Grat apo lekët, se e kam me ju. Grat apo lekët? Grat. Tani unë do thoja lekët. Ju që ngjeni soi me. Jo, mendimi jemi ndryshëm ne. Jo, unë mendoj që sekonda lezoj edhe një herë të çartit i grat. Çfarë rreziku i ka grat, po ti si grat? Po e dija më që do thoshte lekët, ai thashë kemi dy opinione të ndryshme. Vazhdo, kolega. Ti je i martuar, ti nuk je i martuar. I martuar me fëmijë. Ju ti je i martuar dhe ti që ke martuar ti me fëmijë. Çfarë thuar? Në sa fëmijë? Nga një. Për kokë, për momentin, me jetë gjatë. Ju ti keni të vegjël shumë. Po, unë kam 2. Unë kam 11 vjeç. Çfarë thua? U surprizua. Jo, kam çunë mandë 18 bën edhe pak. Po jo ka ke një shkëlqim të syt plak, sikur është i vogël fëmia, domun. Po kjo si duket rezato ka më shumë atë njeriu në mirë që ti je. Rezato njëri të mirë më po. Është patjetër. Edhe ti. Patjetër. Po pse erru dhe surati? Edhe ti. Më duhet shpjegoj suratin. Edhe ti, hajt më me që je këtu. Jo, plakë, e ka shkëllqimin e ka si më të prisht. Ka më shtypin që ti do t'jesh në jetën e disat, edhe ti je pak më i rrit në jetët që i ta që mund t'jesh maksimalisht në jetën e tret. Po. Jo me shumë t'jallë zira. Po. Po, në jam në jetën e shtatë. Jam regjur. Qëfar është ngopi? Është ajo gjëja që ta thash në fillim. Që ma thejmë për para. Po ma thënë ana teknike. Është një kompani. Nuk ma thënë se si doni ta shihni, nuk e shihni për te. Ti do të dish ku do vëm. Po. Tani ne po ecim me hapa të ngadalt, po të sigurt në këtë gjë që jemi duke bërë. Domethënë siç e tham, kemi nisur me video, kemi kaluar në parodi, kemi nisur me dublime në kohë të hershme. Kaluam video, në parodi dhe tani është një hap akoma më i madh filmi. Hapi madhor që ne kemi vizioni është ta kemi një media, ngopi tjetër një media e mirëfillt. Pra, si kur dhe media, shumë, radio, televizion... Të gjitha, në gjithë të mund të transmitoni 24 orë. 24 orë, po. Dhe do të arim. Ky është plani, po. I qartë. Atëherë me këtë plani për ta vazhduar atë që unë doja të thoja pak më lart ose atë që ne diskutuam kur ishim në kafe, unë e adhuroj çdo gjë që ju bëni në kuptimin e parë dhe unë shumë rrallë shprehem në këtë formë. Por kam përshtypjen që eksperjenca ime jetësore në koncerte e tjera etj, duke njohur shumë tipologji njerëzish, ma bën që gati ta përthith 100% të çdo gjë që ju keni jepni në videot, në skeçet tuaja.
Mos valli u bën pak më në rang lokal për ta vazhduar atë gjë. Mos duhet ta punoni, çfarë duhet që të bëni që të hapeni dhe të jeni ku e diun tani. Si e keni marrë dhënë për shkak ku shkoni në Kosovë? Në Prishtinë, ju kuptojnë apo jo? Se këto janë gjitha qasjet po, e mia. Jo, na kuptojnë. Normalisht jo në masa këtu. Ka një përqindje më të vogël të njerëzve që janë fanbase jo në Kosovë. Po kjo është ajo që të thash me hapat ngadalë, domethënë plani ishte të ecim mirë në Shqipëri, të zaurojmë gjithë Shqipërinë, pastaj zgjerimi vin avash avash. Nuk keni kështu mendime që ju jeni tosk edhe ju po bëni media jo, jo, toskë? Pa tjetë, jo, jo, jo. Jemi ne të dy, po ne mund të kemi nesër pjesë të grupit një kosovar. Mund ta keni, por nuk e keni. Jo, po. Kemi patur një djalë, kemi patur një djalë nga Kosova në fakt. Ishte shumë i talentuar, po që nuk dalloi që ishte nga Kosova po. Se fliste si vlonjat. Kështu që po, është pjesë e zgjerimit dhe kjo, që të vemi dhe andej. Që të vini dhe andej, po dori e mos shkoni. Jo, ne duham të vemi ku dorë. Ore, po le të vinë ata. Ke ishte një qeshur kote imi, a? Ke pas vijan të qeshur kote? Unë të kuptoj shumë mirë. Këtu është shumë e siklesme kur jemi këto qeshur e kote, po kur i shef në ekrane ose në montaj, bë një loj sensi. Bë një sensi. Me që do t'i themi këto, që herë pas herë qeshim dhe kote. A na duhet humori pleqer? Pa tjetër. Se pa tjetër, kjo përgjigje pa tjetër? Po pa tjetër është, a na duhet ajri? A na duhet humori, çfarë the? Pleqer. A na duhet humori, kaq, kaq. A na duhet humori? Humori, njëtë, a na duhet. Mirë ta bëri që të tha këtë që po të thashtë. Na duhet. Ku do vesh, ku do vesh pa qeshur? Derte ajri, mos është gjë qeshura, mos është një lloj derivati një fije nervore të ngelur në një qasje primordiale ku njerëzit e di ku do të ku e qeshura, jo, ndoshta për shembull, bëjmë krahasim 2200 për shembull, do qeshim më njerëzit. Se do humori shumë po, relativ, humori një nga Sri Lanka si është dot këtu. Nëse ka njerëz, besoj do qeshin. Domethënë jo. Humori mos të sjell, mos sjell regres në shoqëri, mos përdoret humori, mos e përdorni për qëllime okulte. Jo, akoma. Akoma jo. Për sa kohë jemi emocional, që ti e rob që vepron mbashkë emocioneve, të ndjenjave, të duhet se edhe humori është gjë emocionale, domethënë, në momentin që ai thot një batutë ty, ti qesh dhe të lëviz ndoshta nga ai vibe i keq që ishe duke menduar po, për ato gjërat. Po. Djallëzore, I don't know. Po. Ja pra e morëm vesh që humori, e dashur racë njerëzore ju duhet edhe ca kohë, po, shumë mirë që ju duhet. Po. Unë bisha ka me gjithë sa herë pasere, do më në humorin prapë edhe si ushqimi, apo si shkuar në tualet e kam shumë personal, do më unë e quaj si personal. Po. E quaj si, pa, do bëja ca krasimi që e di që në montaj do më aprisnin, kështu që cilët janë ndikimet tuaja në humorin që krijon, ti e the pak në Greqia në fillim, dhe po, sigurisht në gjithë qenien tënde dhe në gjithë ato që ti bën, ndikuar edhe nga ajo që quhet black humor në Angli. Po. Pra kjo shkrirje e kësaj gjëse dhe me qasjen paradoksale idioteske shpesh të situata që krijojnë Shqipërit ka bërë kjo gjë. Që më kanë habitur edhe vet kur kam ardhur, po. Po, pak a shumë. Po. Kalojmë te ti. Ma bëri analizën direkt ta, të psikologjisë. Po ke kështu diplomë? Psikologu? No, ai ka shumë diploma. Jo, por... Ah, okay. Jo, ti tosh në... Ti tosh Shqipëri 10 vjet... Bësh, kalitesh. Dhe jo vetëm ky... Mëson shumë zanate një të ko. Ti nuk më thej gjë, dhe vetëm po. Qarë do jetë të djenë... Ndikimet, ku ndikoshi? Plak, përveç se jenë filo italian duke qënë se jenë rritur në... Po, kam parë italianet, kam parë që mund të bëj, që kur isha i vogël, kisha qeftë. Ti ishe ai që në gjimnaz, ti ishe po, ai personazh i klasës. Po, okej, okay, që të gjithë mendoni se do ngelej aty, duke filluar që nga prindrit që thonë, okej, okay, mos është një gjë gjimnazi që do ngel aty. Karagjoz. Po, karagjoz. Po ndonjëherë ti e di që ç'a do të bësh, edhe fillova që ndjeja që ishte një gjë që mund ta bëja dhe mund ta bëja për të fituar, për si po, s'po them sa na, por që mund. Po, për të fituar. Dhe për të mos vajt në punë me atë stresin që vjen të robobo, po vetëm punë. Ke bërë një herë punë kështu me këto bab 8 orë për shembull? Po, kam qenë kamarier. Vërtet? Banakier. Shofer. Kam shitur internet. Po. Un kur u ktheva nga Anglia, bëra shkollë biznesi në Angli, më gjeta një punë. Edhe këtu ngjele pa lek. Ati pagoi 10000 pound viti dhe këtu ishte. Gjeta një punë këtu me menaxher, ishte menaxher shitjesh, thoshte. Un thash menaxher, you know, menaxher. Çik më lart. Vajt atje më tha grej, do shesësh gjalp, më tha mua, ke këtë fugonin, do mbledhësh në gjithë marketet edhe kjo është punë menaxher. Gjalpshitës. Jo menaxher, nuk është fjalë dur. Ka dashur ti bëj edhe këtu këto etapa, domethënë që po, ka kaluar. Jo, jo, jo. Puna është, domethënë që ti kishe si kujtime. Jo, puna është që ai ka kaluar në Shqipëri këto 30 vjeç, ne kemi kaluar nga 15.
Prandaj edhe ne nëse bënim dallimin e ju të dyve, prandaj edhe ti si duket Reza Tokë më, pra, më shumë mirësi. I ka kaluar çik më vonë. Se të bën ky sistemi ta kal pak atë shallën në shollën e. Se çfarë them shallë shollën, gjem i këngër. Ta dëgjoj. Dëgjoj. Çfarë këngë keni që? Nuk e di shqiptare apo tuaj. Çfarë doni ju për? Çfarë duam ne? Çfarë doni ju? Ti unë jam playlista e këtij dëgjoj, kështu që. Po vërtet? Po pse dukesh sikur se ke qejf muzikën? Nuk e kam. Po a u mërzit shumë. Është një këngë Jason Status. Kush është më gjë kështu tamam tash. Tea kive mendën çfarë? Çfarë është gjën titull? Jason. Lesë gjën Tea. Tea gjete. E gjeti. E dëgjojmë edhe rikthehemi këtu në të çmorr. Na rë të shihni. Ishte falso çdo gjë. Ishte falso. Ë, e gjeti. Ua, fantastike. Po refreni la maja kishte, ma këndolli refrenin. Na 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 na. Po le ta dëgjoni, unë dëgjoj vetëm muzikë asensorit. Çfarë dëgjoni më vërtet? A pëlqeu kënga? Ishte vetë dëgjove. E bukur ishte, shumë e bukur. Ai ulërisën refren, unë do i kisha zgjidhë ndryshe. Po ti kush është kënga jote e preferuar? Çfarë pyetje më vërtet? Nuk kam, më vërtet. Nuk kam tash, nuk më kapet dot aty. Apo më kapem, se për të kapur ja këtë pyetje të gjërat. Kalojmë direkt tani të flasim për atë që është qëllimi kryesor i ardhjes son, jo më larg për sa është ky maj prilli. Si sa pas ka i kohra, por thell nata, gardalinat që këndojnë. Për 3-4 ditë ju në të gjithë kinemat e Tiranës si fillim, apo Shqipëri si vazhdim. Tiranë si fillim. Tiranë si fillim, në të gjitha kinemat, dilli me gjithë distributorë. Po 3 janë. 2 janë. 2 a 3. 2 a 3. 2. 2 brende, tani nuk e di ale jojë të temi këtu dhe ty. Jo, nuk temi do t'ju. Në të gjitha kinemat. E Tiranës do të shfaqet filmi Kot. Kot. Kot the movie, po. Më flisni pak për filmin Kot. Shë si shkojnë dy nga mua. Katunash, Zof Tirana, është për Kot. Po. Ne kemi pas bërë para një vit e gjys një serial, mini-serial në YouTube. Po. Që nisi në mënyrë krejt spontane dhe vajti me 10 seri. Nisi, seri. Po. Sa të bëni skeqe ta, sa të bëni 10 skeqe, më mirë po bëni vazhdimësinë e këtyre personazheve jo, në serial. Jo, punash erdi për një sponsor që donte një video në muaj. Aha. Ulem, kjo gjë u bë sebeb. Ulem shkruan, po, kjo bëjo gjë u bë sebeb. Legu bëhet gjithmon sebeb. Eci... Mozarti kur e kishte plot atë gjën. Po do ashtë bukur. Do ashtë, ama. Kështu që vajti seri e parë. Po do ashtë bukur. Ne hanë peshkë kot. Ne hanë molto. Dhe seri e parë vajti 200-300 mijë views dhe tham, okej, ta vazhdojmë. E bëm njerë në muaj, pas ta e bëm dyer në muaj se pati shumë interes, shumë feedback. Dhe ja ku jemi ku e bëm film. Vazhdimin e historisë, se në fund të miniserialit personazhi kryesor që është Marsioni Kemali vdes. Ashtu është, kështu është në hap, kështu e vret asni. Un kur them un një njerëz që nuk ju ka ndjekur serialin, si do të përballem me kinemën e filmin? Kjo është çështja. E sqarojmë në fillim. Në fillim sqarohet edhe besohet edhe për publikun që s'e ka. Edhe publikun që s'e ka parë, po futet direkt. Që mos ndihet i huajt, e gjëja që mos. Po, sqarohet patjetër. Në datën 2 maj. Në datën 2 maj. E mira e filmit është që si e kemi parë ne që kemi shkruar dhe kemi realizuar është që ka pjesë gjithmonë narratorin, që është po personazhi kryesor që sqaron këto gjërat si theti që nga ta din ata që ky. Domethënë narratori sqaron dhe ajo të vinë me imazh vazhdimi i filmit. Ku i gjetët lekë për filmin? Është pjesë shumë interesante. Po e kemi financuar pothuajse vet, kemi edhe sponsora. Kemi tre sponsora. Nuk e kanë mbuluar të gjithë koston, sigurisht. Por kanë ndihmuar. Por na kanë ndihmuar. Një faleminderit shumë i madh për ta. Pa thën asnjëherë. Po, shumë faleminderit. Edhe kështu e kemi financuar. Filmi është i gjatë? 90 minuta. 90 minuta. 90 minuta, po. Ju keni xhiruar ditë? Kemi xhiruar 25 ditë, jo njëra mbas tjetrës, se na duhet duke qenë se e bëm vetë gjithë filmi in house me forcat tona, lekët tona. Na duhet të vëni, po, se na duhet vënim të ktheheshim, të bënim planin e xhirimit, të iknim të xhironi prap. Ku janë vini për xhirimet kryesisht? Kryesisht në Tiranë, po. Tiranë, Dërmi, Korç. Janë prekur këto. Jemi në realitetin e sotshëm. Patjetër, po. Keni menduar në herë në justim në kohë për shkakun pavarësisht që do rekuizit do lek shumë herë më shumë. E kemi bërë, e kemi shkruar. Ashtu. Po. Kemi një histori shumë interesante. Ne do të ulemi në ditë të tjera. Ka ndonjë një ide po ju e pas keni nisur që mund të shkrihet? Ne e kemi në të shkuarën. Në të shkuarën. Ai vetëm të shkuarën. Po. Po. Në një makinë kohë paf tu gjin për shkakun në 68-ën, Tiranë. Po, fix fare. Fix. Me komunista.
Unë jam futur në database. E, fix, jam futur në server. Habis veten çdo ditë më shumë. Habis veten si. Është shumë interesante, është puna që the ti që do goxha lekse duhet të përshtatesh setet e xhirimit. Ore vetëm rrobat ato, po vetëm rrobat. Është vështirë, po. Po që është ne bëm edhe një pilot, e kemi bërë edhe një pilot. Ashtu ë. Po e bëm në green screen pilotin. Vetëm për të testuar atë gjën që mund të bëhet kjo. Jo, ajo mund të bëhet, po do një 250-300 të paktën. Po. Do një 300, të paktën, edhe ti je i limituar. Si janë shumë 300.000? Shumë. Tallesh ti? Jo, mas janë shumë. Si janë shumë. Ora, kjo është rrezik, po ti më zi ti një çore. Jan pak fare. Do raure. Do vendorare. Çfarë synoni të zbuloni me këtë film? Pse të zbuloni? Ç'a synoni? Çfarë synoni ju që të zbuloni? Asnjë gjë. Synimi ynë me këtë film është të qeshin njerëzit. Nëse njerëzit qeshin dhe pëlqejnë, ja kemi arritur qëllimin. Keni qenë te këto filmat e tjerë që bëjnë për të qeshur, që kanë dalë në qarkullim? I kemi parë, nuk kemi qenë, po i kemi parë. A i keni parë? Po. Çfarë do të thotë kjo se këtu direkt promovonin piraterinë? Po, gabim bërë grej. Ose është i femër në mesit. Jo, me ka parë në kinemash, duke të thënë. E ka parë në kinemash? Pa tjetër. Pra, ke shkuar, ke paguar biletën, dhe të tjera, i futur e ty dhe ke parë. Po, pra, qartë se këtë të promovojmë kinemash, mi. Po, normal. Po, po. Po, ka vajtur, i ka parë në kinemash, i ka respektu. Çfarë mendimi ke? Nuk më kam pëlqyer, fare, as pak. Pse nuk kam pëlqyer? Mund të flas konkretisht, apo si? Jo, konkretisht, i lëm konkretisht. Po, nuk kemi pse. Përgjithsisht. Sepse janë filma që i kam bërë për mendimin tim thjesht për të fituar lek, e ke parasysh, nuk i kanë bërë me një atë idenë që hajde bëjmë diçka të na pëlqejë ne dhe pastaj. Po. Po thua vetëm kam... idenë që për të fituar lek. Pra, unë po bëj një film, të cilët dua të fitoj, për të cilin dua të fitoj lek në momentin e dytë. Po. Pra, që unë të fitoj lek në momentin e dytë i bie që ky film është i suksesshëm dhe funksionon. Po. Po. Tashi, në këtë mes, çfarë të mungon kur ti e di që kjo do të funksionon? Pra, nëse ti fut më shumë doza artistike, ky nuk do të shitet më? Jo. Po so what? Çfarë do të thotë që do të bëj për lek? Ka të bëj qasja që bën ti për të bërë atë film. Domethënë ti ulesh të shkruash thua unë do bëj një film sepse dua ta bëj për këtë qëllim, siç e kemi ne për të argëtuar audiencën tonë. Po pse këta, për kush është cili është dëshimi pra? Ta shpjegoj. Është se dhe ju doni bëni lekun, nëse është suksesshëm do ju bëni lekun. Pak a shumë si çdo gjë në Shqipëri. Ke parasysh që vete te një mjek ose te një të vjen një usta edhe ja var punës, edhe me filmat. Ose ndetet e koka, po. Po, ne jemi mësuar që me videot që bëjmë i bëjmë vet, i bëjmë me qef, qeshim duke i bërë, edhe tani që bëm filmin, morëm sigurisht njerëz të huaj në punë, po. Edhe ata e thjesht e shikonin thjesht si punë dha, e ke parasysh? Po, edhe ju habiteshi për të gjë. E bënin edhe keq punën, e ke parasysh? A, kuptoj, ju jeni ende te ajo faza që duhet ta bësh punën me dashuri. Po, duhet ta bësh gjithmonë me dashuri. E kemi parim këtë gjë. E futur e si çfarë thash, jeni ende te ajo. E kuptova, ndaj dhe të thash që duhet ta bësh gjithmonë me dashuri. Që funksionoj të rjetën. Po, se ndryshe ku fillon. Të ecin në mbar, po, se pastaj dallohet, njerëzit nuk janë budallënj, se këtu i konceptojnë njerëzit audiencën si gdhë. Po njerëzit e kuptojnë gjithë gjën që ti këtë gjë e futur vllahi është për të bërë lekë, ke mbyllur për 15 ditë. Njerëzit e kuptojnë këtë gjë. Ec, po patjetër. A më shkojnë atje prapë? I shkojnë si të, po shkojnë se ndoshta edhe s'kan ku të vënë tjetër. Se nuk është se kemi shumë publik, po, mendoj që njëti publik do jetë edhe te ju. Po. Përveç publikut tuaj fanatik ta po. Themi. Po. Po është dhe që njerëzit nuk kanë mundësi zgjedhje, domethënë del një film në vit, atë një film në vit do vesh çikosh. Shko, se filma janë prodhim shqiptar. Tani është momenti që filma po prodhohen. Tani po shtohet. Përkundrazi, domethënë aq shumë po prodhohet saqë për mua lehtë prodhohet. Si për mua po, është shumë mirë. Po nga që është ai ngërçi që ket çdo gjë në treg, pavarësisht që ket shumë tipologjinë treg, kështu që të gjithë le të han buk. Me rëndësi që ju s'ju pëlqejnë gjërat humoristike që bëhen qarkullim atë. Kjo është me gust të humorit, the edhe vetë. Jo, patjetër. Patjetër. Edhe un kam mendim i afër i me mendimin, po sepse s'flas dot shumë. Po kjo s'flas dot shumë. Atë çfarë idiot. Një qeshur tjetër s'flas. Një qeshur kot. Do filloj të imitoj pak se kështu janë xhi jetën çunit gjithë ditën. Jo, nuk do bëj kështu se ndoshta edhe më rrihni. A është filmi projektim pak fatalist i mënyrës se si ju e shihni realitetin? Tani realiteti. Tani ne kemi me çdo gjë këtë, kemi çik humor të zi. Edhe humor kritik mund të them.
Edhe mund të thuash, jo e keni çik, jeni vazhdim, jeni vazhdim, ju këtë bëni mendoj. Po, po, edhe filmi është në të njëjtën linjë. Aty është. Se me atë gjën që ti ju bën. Ju i bini të gjithëve? Jo, do thoja, me atë gjën që bën, që kemi bër filmin, nëse do vend shohim filmin kinema 90 minuta, të qeshin të argalisen. Po mos të marrin një mesazh është. Po. Pra ju jepni mesazh. Po, gjithmonë. Jepni shumë mesazhe. Po, tjetër, po. Jeni kështu si opozitarët për jetën kushdo që është pushtet? Jo, me do e mos. Jemi kritikojmë atë gjën që ne se ne ju si pëlqen. Jemi njerëz, jemi popull. Kemi përballemi me të gjitha këto halle, gjërat e vendit që përballesh ti, një tjetër, një tjetër që s'ka mundsi të dal televizion. Dhe këto i shfaqim në internet, domethënë, kjo është ajo gjëja që i ka bërë njerëzit të jenë shumë afër nesh. Se ne tregojmë problemet e njerëzve reale në përditshmëri. Dhe ai thotë, "Oh, si kjo është ndodhi mua sot." Drejt. Ju ka joshur ndonjëherë politika paraja? Janë përpjekur paraja ti josh. Por dhe nuk ka asnjë gjë të keqe, se tash kjo pyetje jo, ku diun shumë ju i vën siklet, jo, personalisht jo, vetë si artist, po. Më josh politika, mbajnë qendrën politike dhe kaq. Po. Ne kemi zgjedhur mos të përzihemi me politikën. Po. Ashtu e shikojmë. Na kanë ardhur, nuk mund të them që s'na kanë ardhur, qar, por ju keni qenë te gjellat e shtëpia juaj. Ne jemi te gjëja, po duam bëjmë biznes, duam të bashkëpunojmë. Ju e respektoni shtetin, rregullat e shtetit të gjitha. Me çdo gjë. Pavarësisht cili është ai. Nëse një shtet është më i keq, do t'i bini atë që është më i keq edhe kështu me radhë. E kjarët. Cili nga ju është më shumë si qemali një jetë reale? Shikysh zoti, qemali një jetë reale nga ne nuk është asnjëri. Po ka gjithmonë karakteristika. Ka shumë element po, personazh ose ti ke njohur një qemal ose patjetër, të gjithë personazhet që ne kemi bër janë të njohur, domethënë un kam njohur shumë qemal. Vërtet? Jo një. Dhe shumë pronar Tiranë, siç është pronar Tiranës. Po. Po jo, vetë nuk është se nuk kemi asnjëri karakterist. Qemali është naiv. Është aktrimi pastër, le të themi, është personazh i pastër. Po, po, po. Është personazh i pastër i krijuar nga ne për të sjellë stereotipin, për të cilë këtë Robin që u beson gjithve, që i merë gjërat pa i përtypur, që është naiv, që bje në kurthin, se s'dua të tregoj filmin, që bje në për kurthin, për gjëra. Do t'ken do dhira. Da, ka shumë do dhira. Keni tentuar të shisni më shumë me element seksual në film? Jo. Apo ka qenë për nevoj, le të themi? Jo, ka pjesë që nuk mund të quhen jo banale apo po, seksuale, po është në aspektin fani. Po. Ta kërkonte skena si më thonë, janë gjëra që nuk janë për forcë, unë duhet të jetë një skenë kështu gjithë shisë. Jo, jo, nuk e përdorim kur të asë në faqe. Nga traileri që ne do të shohim për pak është vetëm një pjesë ajo, e treshe. Me prizën treshe, po. Po, edhe ajo është përbatut. Po, ju në naivitetin e qemalit. Kë pash aty, pash Yli Bakër, na Sabjani, jo, kë pash tjetër? Sabjanin. Sabjanin, keni të ftuar edhe Samundoni? Sabjani është Gerda Sako, Bear Mera. Po muam se smorëm. Për gabim kemi bërë në raft pika. Edhe disa e kemi vrarë mendjen, këtë marrim tjetër. Po që më kishit aty nga që sfollonte mua në Instagram prandaj. Si kshu i marr të ftuar, çfarë shoh në Instagram? Filmin tjetër. Po, filmin tjetër, filmin tjetër, patjetër. Hygerda Sako, Bear Mera. Sabjani. Sabjani. Akrepi. Akrepi. Repishti, e kishim. Gjallja, rikthimi i Akrepit. Po, po. Atë e kishim, domethënë, e bëm rolin fiks për Akrepin, e ke parasysh. Jemi fansa të vjetër të asaj çka ka lënë Akrepi. Akrepi është gjithë. Dhe na ka respektuar. Ka ardhur nga Italia, sa i banon andej. Ka ardhur nga Italia, ka stile për të bërë xhirimet atë ditë. Dakor, se keni paguar biletën. Jo, jo, s'na mori lekë, ti pagoj vetë, s'donte as lekë. Po tani bëm një farë dakordësie. Me aq sa mundeshim ne ai. Dakor, u lamë dhe kaq jam. A krimi rë ka 4 veta. Jo, duhet të ketë të tjerë, po. Ylli Baka s'është. Jo, jo. Është Odeta Dume e emisionit pa gjurmë. Po. Se s'po na vin tash, ka bigafi ky. Jo, kaq jam. Kaq jam. Ka që janë nga këta të njohurit. Ylli Baka jo. Olimpia Smiley këngëtarja. Nuk e di, por nuk është fare. E shtojmë po deshë. Kemi kemi ja 4 ditë kohë. E shtojmë. Ju falëndesim Yllin. Mos vall në sallat ku do të transmet, ku do të jepet filmi Kot. Do të ketë nevojë për një aspirim të vazhdueshëm gjatë 90 minutave, ku njerëzit vazhdimisht në ato 90 minuta do të bëhen me gaz. Interesante, shumë. Nuk e kishim menduar. Janë teknikalitete të vogla plak që mund të dëmtoj sepse nuk shihet rahat një film me metan dhe amoniak për rreth. Patjetër. Të lotojnë sytë.
Kështu që miq merrni masa, duke ditë. Do të fëshim një filtr të vogël. Po e bëjmë muajt më të nxehtë e bëjmë jashtë. E bëjmë ja kur zgjidhja, më pëlqen që ke vënë. Në këto minuta po bëhesh më pragmatik, domethënë se erdhi ishte utopist, ishte pak shumë. Erdhan vetë. Çliroj gazra, më sa duket. Çuna, keni menduar që filmi të jepet në kinema në Poloni, përkatësisht në Krakov? Pse? Pse pikërisht? Ka qenë Polakut edhe më erdhi si pyetje. Ua. Duk sikur e lexove aty. Po, un prandaj jam këtu që të bëj. Është shumë real. Është vjen mund të jaj aktor. Ne duam që filmin ta çojmë në sa më shumë vende të mundemi ku ka shqiptar, jo polak. Keni vendosur ta distribuoni, ta shpërndani vet në të njëjtën kohë? Po bëni dhe punën e menaxheriale, apo bën... keni besuar në një kompani tjetër që mund ta shpërndaj edhe jashtë? Jemi duke kërkuar edhe për një kompani që ta shpërndaj edhe jashtë. Është pak herët sepse jemi duke u marrë më shumë me pjesën e Shqipërisë. Më vjen shumë inat që keni një lloj nëmvlerësimi jo, të lehtë në thonjza për atë që bëni. Herët në sensin që duke qenë se është filmi i parë, duam ta nxjerrim mirë këtu në Tiranë dhe në rrethën e Shqipërisë. Shumë mirë. Do të nxjerrim mirë këtë gjën, pastaj të fokusohemi në New York. Sinqerisht publikisht ju jam marrë për sipër unë. Shpërndarjen edhe në disa vërtet në disa kinema shumë prestigjioze. Super. Në Times Square. Po. Flasim për legët sa unë sa ju, zgjidhen ato gjëra. Ja, ndaj të thashë herët se sa të kesh. Këto pikë tak mirë kaj, kështu që edhe këtë e thamë, si pytje, nuk qeshë njëri, aty ishim, cilë nga ju është më shumë, si e bindët Behar Merën të ishte në film dhe sa legi dhatë? është e sinqertë si pytje. Behar Merën e bindëm shumë kollaj të ishte në film. I thamë sa legë do. I thamë sa legë do, tha x legë, ram dakord, jo, është... Tha më shumë se sa kishtë logaritur? Jo, ne i vajtëm duke i thënë që po bëjmë një film vetë me forca tona. Mosna, mosna, më shumë njësë projekte të me të gjithë. Mosna e pri kopën. Jo, i thamë të vërtetën, me thënë, ne themi të vërtetën. Nuk është se vajtë mi bëmë si allergji, i thamë që po e bëjmë vetë. Po mund të mos ta thoni të? Po jo, më pëse? Mos e thoni jo, dhe qarë taksi rati ka mund të shqipë. Po si të thoi, a i ka i milion euro a budgjetë. Mos e vën sedra të tjetërin, sigurisht. Jo, nuk... A i do mërë dhe një set, ju ka thënë për set, ju ka thënë 10 bilafi. Mirë më bërë, tashi, a i do li respektuar. Ishte kënaqësi shumë e madhe punojmë me Barin. Për te këtyre ne i kemi kam shumë respekt, shumë qejf humorin e vjetër, humorin e brezit të Barit. Qeshim akoma edhe sot kësaj dite me ato, po. Dhe kishim qejf që ta kishim pjesë të grupit. Ka ardhur i kemi propozuar të bënte një personazh që e ka bërë më përpara. E pra se sa do të pyesja, jemi në ato ujrat. Në ato ujrat. Ndaj dhe na pëlqeu dhe Meçi i gjëja dhe ai e kishte shumë izi ta bënte se. E ka bërë për. E ka dhe si personazh jetë ai në lloj forme dhe e vuri na rolin e vet të ziu në thonjza dhe vazhdimisht gjatë ai rol. Po dhe na ka surprizuar domethënë në sensin e mirë, ka shtuar gjëra në tekst. Gjëra shumë mira të vlefshme që ne kemi mbajtur. Çfarë roli ka? Është thjesht Behari se është ju duhesh një emër apo ka? Jo, ka është Behari, është dashnori i Plakës Qemalit. Dashnori Qemalit. Dashnori i Plakës Qemalit, po. Vlla. Është dashnori i Plakës Qemalit. Është lakja. Do të thënë merrem me lakën ku ka vajtur historia. Është lakja. Sa thelli që Behari, po kështu ne mund të kishim pyetje edhe për gjithë tjerët Vivian. Doni të themi dy fjalë për tjerë se patjetër. Edhe me Sabianin nuk kënaqem, Sabiani me kaçorrelat e veta. Sabiani është thjesht cameo, del një herë si polic. Këndon aty? Jo, jo. Nuk është as tullac, as me para. Nuk i kemi përdorur në gjën që bëjnë në jetën e përditshme, domethënë. Sabiani aty nuk është Sabiani. E pra, është polic. Nuk është Sabiani, është thjesht një polic trafiku që ndalon Qemalin dhe ka një ndodhje. Ka një polic me flokë gjata. Po, pse jo? Jo, pse jo? Ligji nuk e lejon, kam përshtypjen. Cili përpër, cili shabë. Cili përpër, marcion. Cili shabë hapi radhës për ngopin të uaj? Hapi radhës pas filmit. Pas filmit? Pas filmit se atë kemi, të që për 3 ditë heqim të stresin të uaj, pasaj do shkoni qdo ditë kine ma herë, si hapi letat mirë. Kemi disa projekte, do bëjmë një emision që do shfaqet e ngopi. Qa thua? Bën një emision? Po. Do formën kështu podcasti? Jo, jo. Si që bënim do pjopiten? Po. Do bëjmë edhe një film tjetër, pse jo? O, sa mirë. Dhe këtë radhë do lypni më shumë lek, dhe do ju vinë më shumë sponsor. Të po, shikojnë. Pa tjetër. Dhe do më merri dhe, më në fundë, më merri dhe mua në film. Pa tjetër. Pse duhet që të vinë në kinema për të parë filmin kot, njerëzit? Sepse do meken 90 minuta nga fillimin fund.
Po. Sepse do knaqen, sepse do lënë pas të gjitha të skemën e hallave të stresit. Do harrojnë ato hallet e tyre, do përfshihen te hallet e Shqipërisë. Po, ata që ndjekin Gopin, e dinë se për çfarë do vinë. Se për çfarë do vinë. Për ata që se kanë parë, mund të vinë për të qeshur, për të haruar. Mund të vinë me gruan, me të dashurën, burrat e tjerë. Patjetër, po. Nuk keni kështu që duhet vish. Domethënë nuk është humori, jo, mund të vesh. Jo, jo, jo. Nuk ka, zakonisht ka humor për fëmijët, domethënë plus 16. E pra, si e keni, nuk ka plus gra me gra. Tani, nuk e kemi censuruar, le të themi, është siç bëjmë në videot tona, është si në jetën e përditshme. Është kinema, ti e di se ti e pagon atë që do të shohësh, kështu që nuk mund të ankohesh. Më pëlqen edhe kjo gjë. Kalojmë te një këngë tjetër që do të zgjidhësh ti. Ti s'e di. Këngë greke. Mund të vëmë këngë greke? Po, pas pet laf. Shumë po kujton, ja. Dhe atë Agjele mu. O bob. E kujtësh po. Nuk e di. Agjele mu. Agjele mu shkruaj. E di. Po. Jemi në rrugë të shunjë të Radio Tirana këtu në të rrio doris. Ja pra ku rikthyem sërish. Po gjon këngën. Sa na bëri kjo këngë ai. Si u djersita. Sa mirë që regjia nuk na pa, ishin të tre burra këtu që po kërcenin. Si bënim atë të Ariut? E ke pasur se ajo ai kërcimi, si quhet ajo që janë si Ari? Ajo. Si dieta e gjën mesë për kosi. Zebeki ko. Zebeki. Ko. Në 2014-ën, ka qenë një lokal diku na te liçeni aty vërtall, lokal shumë i madh dhe bënin live, edhe kështu dhe në disa momente unë edhe një aktor shumë i madh që është vërtall sot me figura të larta patriotike, kemi bërë si dy arinj. Në to kemi kërcyer të Zebeki. E kaq mund të them. Ata mund të imagjinojnë. Ata imagjinojnë. Kemi bërë si majmun. Unë që bëja si majmun në tokë. E ideja se harrova të thoj një detaj që kam jetuar unë plot vite në Greqi. 3. Po kam jetuar në Rodos. Në Rodos. Ke bërë plazh? Kam bërë plazh, as kishim as në balonin. Erda se jetova plot 3 muaj erda këtu. Edhe më tha. Pastaj bleve. Po si nuk bleu? O jera nuk bleu. Ne. Po jo, nuk ekziston më duket. Jo, e nuk, përveç se nuk ekziston vërtet njerëz kur erdha këtu i më shikonin me habisë, më thoshin unë në fakt në fillim i thosha, "E plake, keni dushi ju në Shqipëri?" Edhe se nuk kishin dushin në Shqipëri, dashim sa plak. Te filmi i dytë do bëj një rol direkt zotria. Po e një fendikon po shkon. Një fendikon të rinjë. Më shkon, qurrashi mutit. Janë momente që i bie vetes kot për të kaluar atë që quhet barkë, skenikos e barkë televizion. Ne kështu është gjithë. Një njerë e zhjërë ndryshë, një njerë i tjetër e! Ore, Saron mëson, Robi. Do marrë vetën me Daska dhe Grenj Studio pasaj. E, po pëse ka shpet, o, të kleja pëzuaj, kleja. Po pra mirë të është, Teja, të lutoj më zhune. Mondi. Atër është momente që unaj që ju duhet të përqëndrojmi të gjithë energji tonat të filozofike, ti mbledhim në një, pra ta quani veten një bulëz energjetike, unë jam një bulëz, ti je një bulëz dhe ti je një bulëz. Okay. Pra jemi tre bulëza brenda një bulëze të madhe. Mm-hmm. Ta akumulojmë forcat tona filozofike për të ju përgjigjur disa pyetjeve, për çak pikërisht në atë që i quajmë rubrika Bisi i Dhelprës. Bisi i Dhelprës. Interesant si jema. Jemi më të thellë. Është kështu si game show. Pra, jo, janë pyetje, por janë pyetje filozofike. Okej. Okay. Edhe muzikët e pacë. Kalojmë me Marcion, pra se cili. Marcion. Ba. Herë falë. Aja ke lupirë në njëherë gjalpin në grejtë? Se qa jam unë mimoza? Mozelpin dhe gjalpin, apo ja? Grej. Poj dashur. Më mirë një mik, një çiflig apo një çirak. Më mirë një mik. Se po shtrëngojeni. Pse? Është më artistike. Është rubrika, është rubrika. Është më artistike. Okej. Quna, cili është më shumë gosht e cili pat koha? Oh. Goshta!
pat goj. Te cili kalë. Te ngopi. Quna. E jo, Marcion. Urdo. Gjbëne e ma e zeqës në majtë thanës. Do ta i thana, mori. Grej. Audio Jungle. Në cilën mosh ke filluar të mendosh se je bërë sa komari qelos? Kur nisa cigarin. Në cilën mosh? Kur isha sa komari qelos. E blije duhanin e hapur. 200 lek slims. Marcion. Urdova. Nëse të hanë hundët, a i kafshoj gishtin e vogull dhe i bje vitheve dy herë. Urdo! Se më hanë hundët mua. Kur të hanë hundët. E kafshon gishtin e vogull, pra. Të kuptoj. Dhe ti biesh vitheve dy herë. Jo. Grej. Klevis. Nëse Marcionit i hanë hundët dhe i ka duart e zëna, aja i jep ti gishtin e vogël borgj. Ja, ja, sa doer të doja i. Aja ke futur ti në njëherë gishtin ati në hundë. Ako ma jo. Qarë flis një obura! Quna. Nëse budalejnë të hanë sa punin për djathë, a lahen të çmëndurit me qumësh lope. Të çmëndurit mund të bëjnë çfarë të duan. Të ja prece gjuna. Ishte e mirë. E kuptoj. Më pëlqen që vazhdimisht të ja brisi vendosin pipe në kohë reale, më pëlqen. Më pëlqen përgjigjja e sinqertë. Ti s'ket në një gjë shtuar. Ja. Eksitohen me këtë pjesën e kësaj. E kuptuam, e kuptuam. Më ilustroni si kërkohet gjilpëra në kasht. Nuk kërkohet. Nuk kërkohet gjilpëra në kasht. Jo. Do fillojmë, a le flasim kështu sikur kemi shumë epshe. Mund të djegim kashtën. Të gjithë kashtën dhe të djegim të gjilpërën. Po. Ua, kjo është zgjidhje, bravo. Po pse s'e kanë bërë në vite gjithë ta? Se nuk ja vlen të kërkosh gjilpërën kasht. O, pse këtu ishte gjithë ajo? Çfarë idiotësie, më por të thë gjilpërën kasht për të dhënë gjithë gjën. Nëse me një gur vre dy zogj, si mund t'ju vras unë ju dyve tani? What? Do dalë njeri këtej me kështu. Okay. Datën 2 maj, premiera është në orën 19:00. Premier mos hajteni, datën 2 tek X Pik do të jenë ftuar, do kemi VIP gjëra, do hapet dëshi për njerëzit. Do vishni, hapet dëshi për njerëzit në 2. Unë do vi. Shumë mirë. Doja them personalisht pse thash do vi edhe në fakt do vi. Ja pra. Okay, mirë. Jo, se po ta thënë këtë tjetër, do thonë këta më se këtë po hapet ashtu vithesh. Okay. Por në datën 2, dhe nga data 2, kontrata ju është vetëm 2 deri në 3 javë, po kjo është në varësi të suksesit që do të ketë filmi. Të kërkesës që do të ketë. Asë këtë nuk e kishin diskutuar, po më pëlqen që të... Se kërësish këshu shkojnë. Kështu që nga data 2 të gjithë juve që po na shihni do të shkoni kinemat për vërtet për të qeshur dhe për të e lëm këto për të gjuar streset e tëra. Për çe tuaj, po. Për çevin tuaj 90 minuta për t'u gajasur. Personalisht ju uroj një, ku dioni, ju jap copza dashurie në punën tuaj dhe kam shumë sinqert te kjo. Besoj e keni, besoj e ndjet. Po, po. Edhe jo të gjithë artistët e kanë qafën e gjatë. Dhe jo të gjithë ata që kanë emrin Zymbyl vërtet mund të hanë më të shmollën.
Doja ta mbyllja në fakt, sepse për fatin tim të mirë edhe të keq, ju ishit personazhet e fundit në këtë seri podcastesh këtu në RTS1 dhe Radio Tirana. Pra, me ju e mbylla. Respekt. Ne ta javi pastaj. Alo, ma e... Ajde ta shje, bë... Asi që s'kapi brizi, e kapi... Kështu që një falenderin të jetë i arzakonshëm, ta kësirat për juve, plakë. Jo, ishte qefë. Të t'gjoni edhe të sekonda. Falenderim shumë i madhë për me që ishim të brizi për gjizdorën brizi sheo. Falenderim shumë të më dhaja për Tejan. Tejan, ma kujton bjemi që nuk vjen asë njerë. Tejan, Buci. Qarmi? Buci. Buci. Buci, Buci. Një falenderim shumë i madhë për Tejan Bucin që është marrë vazhdimisht me muzikën, me audio, me zërë ata që dalin ka i shumë bukur. Falenderim shumë madhë për gjithë stafin e regjisë poshë, për ata që kanë kuruar çdo gjë. Falenderim shumë i madhë për Irmën, për Bojkenin, për Fredin dhe për fund sigurisht ajo që në një mënyrë ose i tjetër bënd që të kuroj artistikisht, estetikisht, por qoftë edhe të marrit me mua dhe me të gjitha ata që janë në këtë tavolinë, një bashkëskenaristen time Vivian Mancellarin që ma bën jetën punën shumë herë më të lehtë, është ajo një lloj ure, një lloj thesi boksi në të gjithë momentet e mia të vështira, paranojat profesionale, megjithatë gjithmonë ajo ja ka dalë me mua dhe faleminderit që je. Faleminderit shumë i madh për gjithë ata që kanë ndjekur dhe dëgjuar këto kohë. Ne do rikthehemi në sezonin tjetër. Dashti madhi natyrë e të tjerë gjithë këto. Mos harroni datën 2 maj do të shkonin kinema për të parë filmin Kot. Edhe kaq, kështu ju them. Çuna kaq. Faleminderit që na pritët. Nderimi gjithë. Ishte një muhabet shumë i këndshëm, u kënaqem shumë. Sukcese plak, tes marë edhe juve shumë. Në çdo, po kjo tjetër pasoj, në programit e mija do jetë gjithmonë një derë gjysmë më hapur për ju. Pa tjetër, është pa derë fare. Pacim! Radio Tirana.